Dëgjova njërin që thonte, kom kërku falje, pa pas faj. Kom ul kokën duke pas drejt. Kom bën gjona për tjerë që tjerët për mundu dhe t'i boni kur. Mas një busqeshje, kam shehur sa kesh kom qenë. Vetë mos me lëndu të tjerët. Pra ndaj mos hajde me më thonë mu që jam egoist. Sepse, nuk mahet men, sa herë kom vën lumëtorinë të tjerëve, para lumëtorisë time.